pas fjalës, imami Shuaib Gurguri e mori fjalën dhe për të përshëndetur nga teqeja e baba Recepit, dervishi Elidon Pashaj, i cili theksoi rëndësinë e kësaj feste për besimtarët musliman dhe uroi të gjithë të pranishmit për këtë festë të madhnueshme. Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Zotit më shpërse të më shqipërësi, lartësuar që Allahu me madhërinë e tij, i cili më shkroi dhe gjenë këtë eksistencë, kurse salavatet dhe përshëndetjet krona qofshin mbi krijesën më fisnike Muhamedit alayhis salam, i cili na mësoi dhe i shkiqeve të drejtës, i cili na mësoi se ç'është besimi, paqja dhe urësia, na mësoi se ç'është sakrifica, ndihma dhe dashuria dhe sjellja. I nderuar vllain Hoxh Shuaib Gurguri, të nderuar besimtar, musliman, motra dhe vëllezër bashkëtar, është kënaqësi e veçantë për mua të marr pjesë në fjetarit dhe kërë të fitë baramit dhe të përfëroj gjithve si përfajsusi dhe qesë bektashiane në shtetë e bashkurat Amerikës dhe kërë të fitë baramit. Moj i madhushim Ramzanin që lam pas moj i sakrificave dhe të në shëbet e gjithve ne për më shumë shpresë të kriusi, për më shumë pa që brenda vetes dhe familjes, për më shumë vazri vitis një tjetit. Lezër dhe motra, besimi ishë nga cilësit më të shmora që një riu, kash, e cili e ka quar njerëzimi për para, dhe të arruem këtë besim në brezat dhe të përmisojmë raportet me një tjetëm, dhe të jetë kjo fest dhe fitër bajrami, demonstrimi fuqisë të besimi tonë, i dashuris dhe i tolerancës, si dhe forcimi zemrë tona dhe shkallëve të larta të devetshmërisë, për të nësiguruar prosperitet në këtë botë dhe shpëtim në botën tjetër, dhe jo dhe një moment i vetëdijësimi tonë, kur ne do të dim ta respektojmë dinjitetin njerëzor. Në këtë ditë feste le të shohim rreth nesh ata që kanë nevojë për ndihmë, dhe le të zgjasim atyre dorën e ndihmës. Madhështia e Krishtit në sufit e bajramit është pikërisht solidariteti dhe ndihma për njëri tjetrin. Edhe njëherë uroj besimtarëve musliman dhe di shqiptarë, paqja, harmonia, shëndet e miqësi. Zoti bekoft ju dhe familjet tuaja. Zoti bekoft Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vend të bekuar i cili na mundson që ne të mostrojmë fen kulturën tonë. Zoti bekoft dhe gëzuar të shumë.